Kraba ka qenë destinacioni përzgjedhur nga bashkia për të zhvilluar panajirin agro-ushqimor, si dhe për promovimin turistik të zonës. 10 qytetarë u bashkuan aktiviteteve të organizuara me synimin kryesor atë të konsumimit të produkteve vendase. Panajirit i është bashkuar dhe kryebashkiaku Erion Veliaj. E filluam me Dajtin Fest. Para 2 ditësh kishim festën e farkës, sot festën e krabës. Edhe ajo që duam bëjmë është i nxjerrim ata që janë në mes Tiranës. I themi ik dilni shihni natyrë, takoni njerëz mirë, konsumoni produkte bio, harxhoni pak lek që fuqizojnë komunitetin ton. Kur dikush blen një produkt lokal, qoftë një kavanoz mjalt, qoftë një shishe raki, qoftë pak vaj, nuk është duke ble vetëm produkte për kuzhinën, po është duke ndihmuar dikë të çojë fëmijën në shkollë. Sfida për këtë komunitet banorësh që jetojnë këtu sipas Veliajt është lidhja me autostradën. Reforma që na bashkoi me Tiranën ishte gjë e mirë. Na dha mundësi që ndoshta Kraba, duke qenë një vend i vogël, nuk kishte mundësi për ta bërë atë rrugën që ishte bërë në vitet 60 dhe 70. Por si të shtatë xhamali, oreksi vjen duke ngrën. U bë rruga, por tani duhet bëjmë lidhjen me autostradën. Rruga shumë mirë, por lidhja me autostradën është jetike. Kjo është arsyeja se edhe në Këshillin e Ri Bashkiak kemi afruar njerëz që të na ndihmojnë të bëjmë këto punë. Pranë zonës së Krabës ndodhet syri Ciklopit, një atraksion turistik i cili tërheq mjaft vizitor. Por për kreun e bashkisë, për të mbërritur aty ka nevojë për ndërhyrje në infrastrukturë, e cila do të realizohet gjatë mandatit të dytë.